është një votë për vetën tuaj, për identitetin tuaj. Askush do të pranoj mashtrimet tila. Miqtë e mi, buxheti vitit 2022 ishte 5 miliard euro. Buxheti vitit 2013 ishte 3 miliard euro. Se ne kishim taksat për gjysmën e këtyre që kanë këta. Ku shkojnë atëherë parat? Është shumë normale të shtroni pyetjen. Të gjitha vidhen. 80-90% e parave që shpallin për punë publike vidhen. Nuk ka vend tjetër në botë që të ndërtoj autostradën në fush me 24 milion euro. Gjermania, Norvegjia, Suedia ndërtoj me 2-3 milion euro. Kjo është vërteta. Kurse Rama Balluku i ndërtoj me 24 milion euro. Po çfarë bëjnë? I vjedhi. Sa jo aq kushton. Ndërtoj shkollat. Ndërtoj shkollat. Ndërtoj shkollat. Me 6 milion, me 7 milion në kohë kur shkolla kushton. 700.000, 680.000. Në Gjermani, në Francë dhe kudo tjetër. Nuk ka patur kur Shqipëria, kur, pushtuos apo shqiptar, që të ketë vjedhë në këtë mënyrë si këta. Bashkjaku i Tiranës u thotë qytetarëve të Tiranës dhe Shqipërisë, se kam vjedhë 1 milion pemë. Po 1 milion pemë, miqtë e mi, është të bësh 3 rrjesh.